Vendoos me boni pite një borek ose pite me teta të gatshme edhe me gjiz. Do të boj hajmali, për bërë si ti kemi këto, 100 mg vaj, 100 uj edhe 200 mg tomull edhe një vetë e thina gjizës ose dy, që shkini qef. E boj pregadi që nga ati. Pjatë e më dy vina mirë. Allah me bismillah. Ta bojmë gjizën gati. Me qka do një ujti me bo me gjiz, me vo, me gjath. Amo me ke gjiz o shumë e mirë. Edhe, ta bojmë gati. Këtë përës, njësim vajin, 100 mg vaj, edhe 100 uj të ftoft mineral, edhe 200 mg që umësht. Edhe këtu I qesim pa kryp, afërësisht një lukë të qajit, së së bualem. Edhe e lim të pësien me vaj, këm qitë vajnë këto. E li pite e shpejt edhe e mirë o shumë, për shpejt si, për mësafirë, për veti, për krejta. Hargjë është gati, të pësia është gati. Petët janë të gatshme. Këtu I kemi 500 gramë. Këto gjindë nga për tërqelina, për kope në zvizër këtu. Jo bashkë të mira skokë. Këtu jam 5 dhe copa, peta për pite. Vindu në të pësi, këto këtë copa të. Edhe I stërpikim ka pak me një luna me vaj. Me këtë hargjën që e këna maru. Kemi që të sapata, gjithë më ishte gjizën. Dë venda e qesim gjizën. Edhe një petë tjetër me bo me qizë.
gati ist mir das jetzt hier so. Na, du musst machen hier. Käme oder? Tripeta. Und dann der Zopa, tust du? Das ist jetzt im Post, oder? Je hebt daar vonden tast. Aus der Gati, ein Press im Stehen. Also, das ist ein Press. Das ist im Gepäck. Toll. Aus der Karte für 20 Minuten 10 Grad. Bitte aus der Karte. Tu chiamiamo di svezza torcia. Pitia na boftumir. Pite me peta to cacciume o shpejtost. Dhe e shishme ost. Kita reshktost. Ma ju përshëndes, ju faleminderoj. Kjo me peta to cacciume e shpejt. Edhe e mirë është, faleminderit, na boftë mirë, ju përshëndes.